Bashkia e Tiranës, sipas Krye Bashkiaku të Erjon Veliaj, do të ruajë të njëjtin standard si për shkollat e qendrës dhe për ato të periferisë. Në Krap kanë nisur punimet për ndërtimin e shkollës së mesme të bashkuar. Gjithmonë për ne dilema ka qenë hoxhë dhe drejtor që si do arrim në një ditë ku të punohet me titin në cilësi dhe të kemi investime që janë njësoj. Si ke shkolla Kosova, ashtu edhe në qendër të Krapës. Si ke Sami Frashëri, ashtu edhe në Vaçar. Si në të shkolla Partizani, ashtu edhe në Prush. Dhe fakti që ja kemi mbritë kësaj dite dhe tashi kemi marru shkollat e Tiranës, jemi në punë sipër për gjithë shkollat e periferisë. Madje në një pjesë madhe dhe ato e kemi marru. Gjatë inspektimit të punimeve, Kryebashkiaku Veliaj i bëri thirrje prindërve të çojnë fëmijët në shkollat pranë vendbanimit. Edhe këtu mësuesët vinë gjithashtu nga portali dhe kur shikoj se si periferia e Tiranës po bëhet e lakmueshme, dhe se si shkollat që ne kemi bërë në Petrele, në Ibe, në Bërgjit, po mbushen plot, do thotë që shumë njerëz po bëjnë të kundërtën. Nëse përpara shkonin nga fshati në qytet, tani nga qyteti po shkojnë në fshat. Dua që t'i ftoj gjithë qytetarët që janë në fazën e regjistrimeve, ju lutem të respektojmë ndarjen që ka bërë bashkia sipas njësive administrative. Pas mësimit, kryebashkia kufton nxënësit të ndjekin kurset falas në fushën e teknologjisë që bashkia ofron tek qendra Tumo, të cilat do të fillojnë me 15 shtator.